dashur shikues të radio televizionit Alpse. Sonte me ne në intervista speciale është Bashkim Jashari. Bashkim, mirësele. Mirësele. Bashkim, për të teleshikuesit tonë, kush është Bashkim Jashari? Po, se pari përshëndes juve, Bashkim, për një punë të zëllshme edhe për një iniciativë shumë të mirë për një televizion shqiptar në Skandinavi. Unë e qujë në Skandinavi, jo vetëm së e di, se ka mundësi që të shifet edhe në përvene tjera, ku shpresojmë që do të shkojmë punë të mirë edhe do të kesh sukses edhe do të kesh një vazhdimësi edhe një jetë gjatësi të këti produksioni apo të televizionit. Gjithashtu i përshëndes edhe gjithë të lëshikusit që të shqyqojnë emisionet e Alpsi, po të flasë për vëtë vetën nuk është pash letë të vëri fillimit, kështu që si një prezentim i shkurt, unë kisha me thonë kështu se unë jam Bashkim Jashari, pra i lindur në përkaz të poshtem, nga Drenica. Si temi, shkollën fillore dhe atë dy vitet të shkollës së mesme i kam përfundua në Skënderaj. Mandej kam shku në Prishtinë, në shkollën e mesme atëherë, u quajtur në Stevan Mokranjac, shkolla e mesme e muzikës, se drejtimi që cilën unë deshta ta studioj ishte vetëm në Prishtinë dhe në Prizren. Kështu që shkollën e mesme apo gjimnazën në atë kohë përfundova në Prishtinë. Mas si përfundova në Prishtinë shkollën e mesme, vazhdova me Akademinë Arteve Muzikore, drejtimin pedagogjik arsimor, ku dhe përfundova dikun 91-92, dikun ishte viti i fundit. Mas kësaj periudhe, do më thoa, jam këthy prapë në Skënderaj, kam punua në arsim, kam punua në shkollën filore, Tasha Banjashari, atër u quajtë Miladin Popovic, dhe në gjimnazin Ramiz Sadikun të asaj kohë, dikun ja 3-4 vite parafërsisht, dhe në vitin 95, në janar të 95, kam migruar në Suedi, si gjithë shqiptarët me ato problemet që kanë qenë në atë kohë, unë isha njerën dhe në ata të rinjët qëllë të isha kërkuar nga policia në atë kohë për shërbimin ushtarak. U dhjetë që në atë kohë 94-95 ishte lufta në Bosnë dhe në Kroaci, nërso na ishim të kërkuar që të rinjë zakonisht të i dërgojnë atje, të luftojnë kunder. Përveç gjithë se rrugët të shkollës, ju jeni marrë edhe me aktivitete, me muzikë? Po, unë e s'pari vi nga një familje rapsodesh, ku babgjyshim është marrë, dhe më thonë, me muzikë, dhe ka qenë një ndër rapsod të njohërë në Drenicë. Mandej, babgjyshit ju kanë bashkan gjitë lazret e vetë. Mandej, dikur edhe babajim është rritë në atë frymë, me vlavën e tina edhe me djenë të agjës, ndërsa edhe une, dikur nëj faktikisht nga një familje rapsodësh, edhe une ju bashkan gjitha aty në atë profesion. Kështu që jam rritë, dhe me thonë, në një familje rapsodësh, edhe gjitha ato melodit, gjitha ato kongë, gjitha ato histori, gjitha ato biseda në odat cilat janë zhvillu, dhe me thonë, si i ri ma i menë në prekasë. Përveç në oda, keni këndua dhe në organizimet në ndryshme? Po, zakonisht edhe gjatë shkollimit tim në shkollën fillore, nëse kthehemi atje, dikun, do të thonë, kam qenë gjithëherë aktiv, do të thonë, aktivitetet kulturore të shkollës edhe të qytetit në Skënderaj, që ishte një gjë natyrshme për mua në atë kohë, se ne nëse kthehemi mrapa, do të thonë, në Skënderaj nuk ka pas mundësi të ndonjë shkollë për shembull të muzikës apo diçka tjetër, po faktikisht shoqëria kulturore, do të thonë, Drenica, si cila ekzistoi kënd atë kohë, do të thonë, ka qenë si një lloj shkolle për gjeneratat e reja, dhe kështu që mas mësimit të shkollës, unë ka marrë pjesë në aktivitetet e lira në shoqërinë Drenica në Skënderaj. Ty ishte në kuadrë të shtëpisë e kulturës në Skënderaj. Ato në atë kohë kam takuar shumë muzikan të mirë, shumë një kohë të gjatë, dhe më thonë, nga aja kohë kemi edhe sërë shoqëri ku edhe ende jam aktiv, kur që kemi gjatë verës, dhe më thonë, kemi bashkëpunime të ndryshme. Gjatë asaj kohë të cilës une kam qenë si fëmijë në shkollën fillore, dhe kur filloi shkolla e mesme, kemë fillu ansamblet, atër ishin shumë interesante, ansambli qiftelijav, dhe më thonë, ishte që një numëri madhe qiftelijav të jetë prezent. Edhe ne, faktikisht, shoqëria Drenica shkum në atë fillum, si një masë pari në gjimnazin në Ramiz Sadiku, më ndaj edhe shoqëria kulturore Drenica, ku në atë ku erdi edhe tashkëmëtori një oftër Ilir Shaqiri, i cili dha edhe një
një shtytje në këtë drejtim, kështu që faktikisht dikun ishtë të shoqërit e para, faktikisht në Kosovë me këto aktivitetet kulturore që dhe të zhvillon në atë kohë. Prej jasharve, përveç bashkimi jasharit, ka marrë pjesë dhe në kush në shoqërinë Drenica? Po, shiqana, zakonisht familja jo në jashari, ne kemi qenë familja rapsodve, edhe të gjitha festat familjore të cilët ne i kemi banë, dhe më thonë, ne lagjën tonë, dhe më thonë, ishim ne, po faktikisht gati e gjithë lagja këndojshin edhe gjithë lagja ishin pjesëmarrës në atë ahengu, ose në manifestim. Po faktikisht edhe në shoqërinë Drenica e cila e kishte edhe seksionet e veta, domethënë ka pasë seksionin e dramaturgjisë, të valëve dhe ka pasë të ansamblit, domethënë atë të instrumenteve, domethënë të luajtë instrumente popullore dhe ato folklorike dhe këndimit. Ishte natyrisht edhe Hans Jashari, ka qenë së pari në seksionin dramatik, mandej ton shi ka kaluar edhe në këtë seksionin e muzikës, që kemi pas disa bashkëpunime më vonë edhe kur ka ardhur edhe Elia Shaçiri në vitet 80. Është ta 6, 7, nështë të gaboj. Po këthejmë edhe njëherë në kohën e punës tuaj në Kosovë. Ka ndalë shumë fytyra politike sot nga ajo shkollë. Dhe cilët kishe me i theksu? Po, shqeqo, unë gjatë punës time në Skenderaj, do me thonë, unë kam punu njëherë në shkollë fillore dhe në gjimnazë. Në fillore, kur gjatë kohës që kam dhëmësim ato, do me thonë mund të aveqoj është, do me thonë, Blerta Deliu, ishtë tashtë deputetja për të kësë cila është, kam rritë, mund të shifët si një emën që e njofin publiku. Mandej në gjimnaz, kur kam punuar, do me thonë, ishtë në këto vitet, mund në tje dikun në dhe të 2-3, mund në tje dikun, është do me thonë, edhe këngëtarja e njoftër Leonora Jakupi, të cilën e kisha nxënëse, edhe e marrë, do me thonë, edhe e angazhoj në ansamblin Drenica, po sa për sëqarim për publikun, ansamblin Drenica ka funksionuar një kohë në kuadër të shtëpisë e kulturës, mandej ka kaluar në produksionin, do me thonë, të privat që ishte zëri Drenicës, për shkak të mungesës e natë ko ishin ato institucionet e dhunshme, edhe nuk u stimuloj ke faktikisht kultura jonë shqiptare. Ne u dëshkim të gjemi një mënyrë si të mund të vazhdoj matutje, kështu që në atë kohë kur ka qenë, dhe më thonë, Leonora, ishte, dhe më thonë, zëri Drenicës, i cili ishte një produksion muzikor, ku në kohë dërcojnë e bëjshëm ngjizimet të audio dhe video, dhe po ashtu edhe ansamblin e kishëm të kongve, edhe kishëm koncertet të ndryshme në përqytetet të ndryshme. Në kohë dërë të sajnë, kemi pas edhe plot video projekte të ndryshme, ku në një video projekt, dhe më thonë, merë pjesë edhe për herë para dhe Leonora Jakupi, ku dhe ka sukses mandej dhe vazhdon karirën e saj. Bashkim, më herët e thatë që përshkaqet të kohës, u detyruat me u shpëngull në Suedi. Dhe si ishin hapët e parë në Suedi? Po, shqo të vishin nga një ven me plot aktivitete, se unë zakonisht kam punuar në arsim, edhe pjesën tjetër, do më thoi, jakëm kushtuar, mas ju këtheve nga studimet, unë jakëm kushtuar pjesën tjetër në produksion, dhe më thonë, muziku që është të zonë i Drenicës, në ato ishëm shumë të angazhum, kishim, dhe më thonë, njëzime, videoprojekte, koncertet të ndryshme, edhe ishëm shumë aktiv, së bashku me producentin Agim Rama, i cili falenderoj, edhe të vishë nga një punë, 120% një angazhuar, dhe të vishë në Suedi, të fillësh nga zero, ishte shumë vështirë për mua. Por fati deshti që une kur erdha në kisha prindit më herët këtu në Suedi dhe erdha në Landskrona të Suedis, në të thonë dhe Landskrona kishte shqiptar në atë ko, ku personin e parë që atakoj kur vi, atakoj Premtim Krasniqin, e qili ishte instrumentalist në atë ko klarinetit ekzekutueke, edhe kongtar ma vëndi kunej, kështu që atu njëfim mas pare me Premtimin, dhe në atë ko në Landskrona ishte shoqata shqiptare Hasan Prishtina, ku dhe filloj aktivitetet e mi janë atë shoqat, bëjmë disa organizimi, bëjmë disa koncerte, bëjmë disa aktivitete, dikun viti ishte 95 edhe 96. Ndërsa në vitin 96, së bashku me Premtimin, marëm një vendim edhe formojmë grupin muzikor Dodona, i cili ishte një grup muzikor komercial, më tepër ishte i drejtuar nga në festat të ndryshme familjare dhe bëni muzikë në për shoqata se qishti Liria, Kosova, po Dardania në atë kohë. Si kanë funksionuar shoqatat në atë kohë?
Po, unë të them drejtën, në atë kohë nuk kam qenë shumë isha përposht në Hasan Prishtina, në atë kohë që ishëm. Unë e një 2 vjetë dikun kam punuar në atë kohë dhe vazhdojnë këtë aspektin tim komercial ma tepër. Po, ne kontakti që i kishëm me shoqatat në Malmo, në atë kohë ishte, ne kishëm punën tonë, ata e kishim punën e vetë dhe ne nuk kishëm do një faktikisht, s'kishim nevojnë që të bisedojmë rrëth aty në gjana më në detaje, me qënse aktivitete ka pasë edhe në atë kohë, dhe me thonë sa ishte dikun viti 97, po 8 më tutje që dhe të. Cila ishte arsyeja e hapjes së qendrës kulturore shqiptare Okarina? Po, shiqo, tash, unë me qënëse disa vite, unë si i ri, isha e pa martuar, funksionoj kështë shumë mirë kjo me këtë grupin muzikor do tona, kur ishte i premtimi, ishte një harmonikist Mervan Veseli, edhe në kuadrët kësaj, këti grupi muzikor, ka lunë edhe shumë instrumentalist e këngëtar të njoftur, që ishte Hamdi Dura, klarinetist i njoftur nga Gjakova, Salim Orina, gitarist nga Malmo, mandej kishim ma vonë edhe nga Göteburgu, Naimi Bishi ishte violin, kishte Gjavit Bakraci ishte në klarinet, kishte një numër të madhë të personave që i kaluan në kohë dërësoj në grupit muzikor Dodona. Po me vite, dikur të në shikë kjo punë nuk ishte shumë e letë, se ishin angazhimet në dhaja, bëm muzikë gjithë natën, këthe mrapa, tonë ditën, më angazhimi në, kur fillasht me kalu në profesion, një punë prej orës 8 deri në 4 e gjysë, atëre nuk lenë shumë hapsirë për muzikën e lirë, këtë aspekt. Kështu që edhe pashtë të arsyshme, fillova në isha në Landskron, isha duke punuar në Damhok Skullën atë kohë, në shkollën e Damhokës në Landskron, dhe ishte kërkesa e fëmijëve në atë kohë, që të ishin të interesuar të fillojnë me këndim, edhe unë deshta që ndimoj aty në faktikisht, fillojmë se pari me një shoqatë që erdhi në atë kohë, po nuk shkum punë ashtu si i planifikuam më herët, dhe kështu që vendosa ta krijojmë, domethënë, një shoqatë të re, domethënë ishte shoqata Okarina, ku shoqata Okarina është formuar në kuadër si bashkëpunim me shoqatën që ishte nga Bustadi, shqiponja të Dardane, dhe ishte shqiponja të Malem nga Falkenbergi. Une duke pas përvojnë e muzikë dhe duke pas përvojnë edhe shoqatave tjera që kishin faktikisht vëpëntarit e tyre, me qënëse unë isha engazhuar në profesionin tim në shkollë, kur dhonsha edhe lëndën e muzikës, atëre të kesh një shoqatë të madhe me masovitet dhe të kesh shumë seksionet të ndryshme, ishte shumë vështirë të menagjohet. Kjo për të arsye ne vendosëm, okej, pra, do të vazhdojmë, pra, do të bëjmë, dhe më thonë, një shoqatë, e cila është më tepër specializuar, dhe më thonë, në këndim, dhe dhe më thonë, në instrumente, ndërsa ishte Shqiponia e Maleve, e cila kishte më shumë antarë dhe kishte valzimin më tepër për më afer faktikisht e vërfrimtarisë e tyre. Dërsa kishim Shqiponia të Dardane, e cilët ishin të specializuara më shumë në muzike folklorike. Dhe kështu, në këtë kontest, ne bëshëm së bashku organizimet edhe koncertet e ndryshme. Një ko kemi vazhdu kështu, më ndaj e dikur kemi pas bashkëpunimet në dhaja edhe me Shqiponia të Halmstadit, që ishte një grupë fantastikë në atë kohë, ishin djemë të rria dhe vajzat të rria, që e dojshin valzimin, dhe kemi pas një bashkëpunim të mirë. Në kuadrë të sajna kemi pas disa bashkëpunime edhe me shoqatën e juaj me Shari, edhe në Helsing Park, edhe në për Landskron, në vendet e ndryshme. Bashkëm prej 30 vjetë punonin si mësues. Po, une si mësues dikun rreth 15 viteve, dikun tash i bëj, si mësim dhënës i lëndës muzikës. Nëse shqyqojmë, këthej mrapa, dhe më thonë, shkollimit cilën unë e kam në Kosovë, është, dhe më thonë, 4 vite në universitet në Akademinë e Prishtinës atje, edhe atje, kur të përfundon, e merë titullin profesor. Ndërsa, faktikisht, këtu jem mësim dhënës i muzikës, jem ndër ata mësimdhënës e parë, dhe më thonë, suedi, nga mësimdhënës të huajt e muzikës, që dhe kam marë legitimitet të punë në shkolla suedeze, se nuk ishte letë, atëherë ishte mungesë njohurive të ndryshme dhe të institucionet suedeze, dhe unë kam shku 1 vjetë gati në Stockholm, për me mujtë me i kompletu dhe me nostifiku diplomen dhe ato gjona tjera. Mandej kam edhe disa studime tjera post-diplomike në Lundë. Po, jënë me kohë, këto gjitha vindë. Bashkim përveç që mësimdhënës që jeni në Malmo, keni edhe në obligim tjetër në shkollë?
Po, shiqon, në shkollat suedeze, tashti, nëse flasim kështu, Suedia ka probleme mësimdhënëse, do më thonë ka mungesë të mësimdhënëse. Edhe faktikisht ka vitet e tona, cilët mundohen të gjithë mënyrat të ndryshme, që personat cilët janë të duke punuar vetëm në arsim, që të mund të joshen edhe të mos të androjnë profesionet. Se si mas disa statistikave që i kanë qenë Suedi, me qënëse unë jam edhe kryetare sindikatës në kuadrë të shkollës ato ku punoj, ka pas munges Do të më thënë jeni kryetar i sindikatës së shkollës në Malmë. në Malmë, po të mësuesave. Ase në Suedi ekzistojnë faktikisht dy sindikata të arsimit. Është njëra, është Lärarnas Förbund, do më thonë është lidhja e shoqatat të mësimdhënësve, dhe tjetra është aja për gjithë Suedin e Lärarnas Riksförbund, që unë e përfaqësoj. Dhe në kuadrë saj, duke e ditë ato probleme që të kishim liftu në një kohë gjatë, kam qenë edhe jam aktiv në atë shoqatë, Suedia ka vendosur që të bëj të ketë një karrierë në kuadër të arsimit. Nuk është sikur të ne në Kosovë, ku janë për shembull koeficienti, sa do të thonë është mosha, edhe atë që do të thonë paguhesh në atë kontest. Do të thonë Suedi, do të thonë është prezenca, do të thonë sa ti leveron si person, edhe do të thonë kompetenca jote edhe çka mundesh me bëj. Unë përves kësaj, do të thonë në shkollë që jap lëndën e muzikës, unë jam përgjegjës edhe për digitalizim, meqense digitalizimi është teknika kam rri, tash do të thonë na duhet të mundu teknikën e kemi, po tash duhet si të mundem atë teknikë t'i afrojmë të mësimdhënësit që të mund ta përdorin, po ashtu edhe të fëmijët që do ta përdorin atë teknikë. Je përgjegjës vetëm për shkollën apo Jam përgjegjës menaxher? për jam për shkollën për digitalizim, ndërsa jam domethënë atë grupin në Malmë që kemi për digitalizim në kuadër domethënë të ku marrim pjesë në konferenca të ndryshme në për Evropë. Kemi projekte të ndryshme që shpesh kemi takime në Spanjë ose në Londër apo vende të tjera ku i diskutojmë ato projekte ato dhe i shkembejmë domethënë përvojat tona, edhe ne i marrim thosh i modifikojmë për modelin e Malmës edhe i përdorim në shkollën tonë. Bashkim aktivitetet të bashkimit dhe qendrës kulturore shqiptare Ukraina drejt për drejt në qendrën e kulturës Kosovës në Suedi. Bashkëpunimi me qendrën e kulturës. Shqo, unë e kisha dash pak më herët me qënë se Okarina është qendra kulturore shqiptare Okarina është formuar diku në 2010-ën dhe faktikisht këm qenë i orientuar shumë në qytetin e Lanskrunës, ku kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë me shkollën e kulturës në Lanskruna, me muzeun, me teatrin, me bibliotekën, gjitha institucionet i kemi pas. Ai bashkëpunimi ynë, se unë gjithëherë jam munduar në atë aspektin që kultura përpos që duhet të ruhet, kultura duhet të zhvillohet. Edhe faktikisht të kultivohet dhe të zhvillohet më tjetër. Duhet ta ketë edhe një hap matutje për me mujt me kanë interesant për gjenerata të tjera, edhe për publikun suedez si ashtu. Kështu që kemi pas shumë koncerte natë përbashkëta. Jo në për fotografi tash kur mundet të shiçoni ato, kemi marr pjesë për shembull ditën me 6 qershor për shembull ditën e nacionale të Suedisë. Ka për shembull aktivitete të ndryshme që kemi pas muzikë shqiptare me muzikë suedeze. Gjithëherë duke i kombinuar dhe duke i diskutuar dhe më thonë mundësitë se çka janë. Pse qysh çka? Se ka muzika shqiptare shumë e pasur, po duhet të dihet të ju ofrohet suedezve dhe të shpjegohet në mënyrë profesionale që ata mund ta kapin atë, edhe mundësisht nëse ka mundësi ndonjë melodi t'ia japësh që mund ta luajnë edhe ata në atë aspekt. E në kuadër të kësaj, unë kam pas në fillim kur u formua Ministria e Diasporës, kishim bashkëpunime të para me Ministrinë e Diasporës në atë kohë. Në kuadër të kësaj ishte edhe një këshilltar i ministrit të Makolle në atë kohë në Gjevati Sufi ishte në Anglihon. Kemi pas një bashkëpunim të mirë në atë kohë me Ministrinë e Diasporës edhe faktikisht ministri i ka pa aktivitetet nivellet që dhe tishte edhe nuk ishte zorë që ta bindë me ministrin që ta kemi një qendër kulturore në Suedi. Edhe aja u bon, faktikisht, kështu që dikun qendra kulturore, aktivitetet faktikisht e Okarinës, dikun deri në vjeshtën e 2014, dikun kem pasë, dhe më thonë, në qytetin Lanskrona që kam qeni i koncentruar, ndërsa në vjeshtën e 2014, kalon, dhe më thonë, aktivitetet e qendrës kulturore Okarina janë në kuadër të qendrës kulturore të Kosovës në Halmstad, ku qendra kulturore shqiptare Okarina ishte barëse të gjitha aktivitetet e gati dhe atje, dhe unë isha si një përgjecës
për kulturë, jo që më kishte emruar dikush, po e mora të përgjësi për shkak të profesionit, për shkak do shta ta jepsha kontributin tim në kodër të aty në të asajnë të aty institucionit. Atje kemi punu dhe kemi vazhduar dikun për një 2 vite prafërsisht, ka pas manifestimet të ndryshme prej përurimeve të librave, kem pas koncertet për 28 nëntorin, 17 shkurtin, festivalin të folklorit, dikun kanë qenë 14 aktivitete me sa më kujtohet. Po në kuadrë caj ne kem pas edhe, Okarina ka pas edhe bashkëpunim edhe me mësimdhënësit nga komuna Englehorbit, kemi pas edhe vizitat në Kosovë. Në kuadrë caj, dhe më thonë, Okarina ka qenë përgjës për organizimin e kulturës dhe koncerte, faktikisht, kemi pas koncertet e ndryshme në Shqipëri, kemi pas në Kosovë, po edhe kur kanë ardhë mësimdhënësit nga Kosova në Suedi, kemi pas organizimet e përbashkëta. Po kjo është një organizim kryekputi i komunës të Englehorbit me mësimdhënësit e gjuhës shqipe që veprojnë, punojnë ato. Po ishim në një bashkëpunim kështu të mirë kemi pas. Po shkojmë përkthehemi edhe herë traditës së muzikës. Po. Jo, siç duket harruat më përmend që përveç teje i keni edhe pasardhë që merren muzikë. Po në familjen time përpos që për është merr babgjyshi me gjallart edhe baba im, dhe më thonë, është edhe motra ime Fahria, e cila ka kënduar, i ka disa këngë të indizuar në Radio Prishtin për para, për shembul ishte Uqurusha në Saba, ishte ndërt para që e kështë indizuar në Radio Prishtin në atë ko, kure për Cola Ilberin, ishin një varë këngë të dryshme, dhe ishte pjesëmarrëse në festivalin e Kosovare këndon në Frizaj. Dhe më thonë, si familje kemi qenë në atë ko, ndërsa po ashtu, tradita vetëm vazhdon edhe matutje, dhe më thonë, unë kam 3 vajza në të vërtet, edhe e grune që dhe mësim dhonë se gjithë Shqipe. Vajza e madhe studion për muzikë, dhe më thonë, ka kryje shkollën e mesme në Malmë, drejtimin pop rock në Solokendim, dhe vazhdon tashme një shkollë, dhe më thonë, populore, matutje të nivellit i kolegjit para universitarë, për me u përgadit ende për këtë drejtim. Ndërsa ajo është Ariana vajza e madhe, ndërsa Diana vajza e dytë interpreton në flaut, do të thonë muzikën klasike, është në po ashtu edhe Diana dhe Ariana kanë qenë të dyja nxënëse të cilat janë pranuar në shkollën e Malmos në Malmo Latin në Malmo. Ajo është një special building, quhet një shkollim special në Suedi, ku kanë drejt konkurrojnë nga krejt Suedia. Në mesin e tyre janë dikun caktuar një numër 15 veta, cilët i përzjedhen dhe i marrin. Këto të dyja kishin fatin që të jenë, domethënë, pranuar në atë farloj shkollimi. Po ashtu Diana tash vitin e dytë, mirë është ka shkon, tash të shohim se sa do të vazhdojnë matutje. Cili është mesazhi yt për Radio Televizionin Shqiptar dhe shikues të saj në Suedi? Po, shiqo, unë kisha dashur që mesazhi për shqiptarët në Suedi, nëse mendojmë në atë aspektin, kisha dashur, me qenë se unë isha një kohë gjatë edhe në kuadër të qendrës kulturore, kisha dashur që bashkëpunimit tonë, për shembull, të jenë nga me institucionet tona të Kosovës, ta keni respekt mas pari për mërgatën tonë këtu, edhe që në shumicën e rasteve që të mendohet edhe të ketë një vazhdimësi të aktivitetëve kulturore të ndryshme që të kemi këtu. Se në Suedi, faktikisht nëse e marim, politika nuk luan shumë rol, në qëllës parti politike i takon të Japone. Lunë rol nëse i takon partisë politike në Suedi, vetë nuk lunë rol qëllës parti politike i takon në Kosovë. Dhe më thonë, atër neve në ambetit i vetëmi asgjohë në ambetit, dhe më thonë, kultura. Ne duhet përmes kulturës, dhe më thonë, duhet që të ecim për para, edhe duhet që ta qojmë matutje, që të kemi edhe një integrim në shoqërinë suedeze. Kështu që mesazhin do të ishte edhe për institucionet tona, nështë nga Kosovë atje, që të kenë kujdes se ne gjenerata e parë na jemi, qëshjem, dhe i këtu kemi ardhë me sakrificat tona, po është mirë që të lëmë diçka që gjenerata e dytë dhe gjenerata e tretë, që të mund të merret edhe të krenohet me diçka. Dërsa televizionit të juaj, ju dëshiroj të më thosë suksesin jetë dhe faktikisht në punën cilën e boni, dhe shpresojmë që dhe të ketë një jetë gjatësi. Faleminderit bashkim. Pra që ku të ndëruar ishim deri me tani me bashkim Jashorin, ne këtu ndohemi bashkë, natën e mirë dhe mirë mbjetësi.